për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Ndar nga jeta Ardaul Gjiu, i miri më i famshëm në Shqipëri. Është ndar nga jeta papritur i miri më i famshëm në Shqipëri, Ardaul Gjiu. Bëhet me dije sa i ka pësuar një infarkt. Dallgjiu është dërguar me urgjencë drejt spitalit të Durrësit, por nuk ka mundur dot të shpëtojë. Kan kontaktuar pak më parë me policinë dhe u konfirmua se nga spitali u kishte ardhur informacion për AD, i cili kishte ndëruar jetë sapo kishte mbërritur në urgjencë. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.